Kryeministri Edi Rama, i shoqëruar edhe nga ministri i Mirëqenies Sociale Erjon Veliaj, kanë përuruar në Korçë zyrën e re të punës në një nga bulevardet kryesore të qytetit. Për kryeministrin Rama, godina e cila aktualisht është një zyrë pune ka një simbolik të veçantë, pasi deri dje ishte një kazino ku të papunët linin parat, ndërsa sot vendi i cili do t'ju ofrojë atyre një vend pune. Rama tha se vetëm në këtë muaj të qeverisjes socialiste janë hapur 32.000 vende pune, çka tregon se po mbahet premtimi që u dha në fushat. Shifrat sipasi nuk janë gënjeshtra, pasi mund të verifikohen shumë lehtë nëpërmjet tabelave të sigurimeve shoqërore dhe instat, i cili sot nuk varet nga qeveria. Në vitin 2013, vitin që lam pas, përgjatë gjithë vitit, qeveria e shkuar arriti të punësoi nëpërmjet zyrave të punës vetëm 600 persona. Ne nuk kemi ardhur në qeveri që punësojmë në shtet 1 milion të papunët që në la Saliu. Sepse kjo është tërsisht e pamundur. Ne kemi ardhur në qeveri që pikrisht të hapim rrugën e re të punësimit real dhe që të garantojmë se çdo kush që kërkon një punë të mund ta ketë rrugën e hapur për ta kërkuar atë. Për ministrin Veliaj, zyra e re hapur në qendër të qytetit ka një kuptim që është vendosur aty, pasi sot punësimi është në qendër të debatit publik dhe këto zyra do jenë ndërmjetësit më të mirë. Përfaqësuesit e qeverisë pohuan se synimi i hapjes së zyrave të reja të punës është punësimi sa më i madh i grave dhe vajzave, dhe pikërisht për këtë arsye është rrëfishuar dhe fondi vendosur në dispozicion. Sipas tyre, në total në të gjithë Shqipërinë, me anë të këtyre zyrave janë hapur 5.000 vende të reja pune.